Në radhë të parë, ne na diferencon fakti që mund të punojmë deri në 2000 pacientë në ditë. Teknologjia që zotërojmë na e mundson këtë gjë. Shpejtësia e përpunimit të analizave na mundësohet nga fakti që kemi instrumente laboratorike lider në tregun botëror, si Roche dhe Beckman Coulter, të cilat punojnë njëkohësisht për t'ju përgjigjur çdo protokolli mjekësor. Testi më i shpejt zgjat 60 sekonda dhe koha mesatare është më pak se 15 minuta. Po cilat janë përparësitë e zotërimit të dy teknologjive nga gjigant botëror të përpunimit të analizave? Një, autonomia e ecurisë së punës. Pra, procesi këtu nuk ndalet asnjëherë për asnjë arsye. Dy, kontrolli i dytë, i cili në shumë analiza është i domosdoshëm dhe protokoll mjekësor. Ne sot bëjmë falë këtyre teknologjive 500 teste brenda laboratorit. Koha e procesimit të një analize është vetëm 4 minuta dhe kjo me saktësinë më të lartë, pasi ka kontakt minimal dhe nuk varet nga gabimi njerëzor. Këto janë disa nga të rejat që ju presin në Genius Lab.